Një mendje ndritur ka thënë se rinia i ka të pastra qëllimet dhe ndjenjat e saj. Radio Ejani udhtoi në disa qytete të vendit për të zbuluar disa prej organizimeve rinore që ndihmojnë aktivizmin e të rinjve, që nga forcimi i pozitës së të rinjve në shoqëri, aktivizimi në nisma që mbrojnë trashëgiminë, mjedisin e deri te pasionet që kanë sjellë risi në art dhe sport. Një band e veçantë muzikore ka marrë jetë në Shkodër. Ajo përbëhet nga të rinj me aftësi të kufizuara. Shkodra është kryeqendra e veriut të Shqipërisë. Qyteti që jeton mbi krye me legjendën e Rozafës që zbret nga kjo kala, të ofron gjithmonë befasi të këndshme. Këtu, në një nga klasat e kësaj shkolle, bën prova një band muzikore krejt e veçantë. Instrumentistët e saj janë të rinj me aftësi të kufizuara mendore. Startoj si një nevoj për cial nërshim, pikresh në jetin e tyre. Për këte ne ina shumë krenarë, sepse kina arritë dhe shojmë sot këte nërshim. E veçantë është që ato e njekon me shumë rigorizitet provat, vinë qdo ditë, dyherë një javë. Edhe një gja që ato kanë me shumë qefë dhe me dëshirë është dhe pjesëmarrja në evente. Sepse është si puna ti sportistit edhe artistit, i cili përgatit e trajnohet dhe të përjetosh emocionin që t'jep skena, dhe më thonë është një emocion i veçantë. Dhe Dor Albania është e vetmja band e këtij lloji në Ballkan dhe ndër të rallat në Europë. Askush nga këta instrumentist nuk ka ditur të interpretojë dhe nuk ka njohur asnjë vegël të frymës më parë. Fillimi i kohë kanë shumë i vështirë me të thënë drejtën e shpirtit. Këto kanë kënë edhe pothuaj se i fije paksat eger. Nuk i marrshin ato që unë i thoshe ose që unë kërkoshe. Dhe më vonë, atëherë i ka zbut kjo muzika, i ka zbut. Dhe sot janë në mënyrë të përsosën, janë shumë të migjushëm, janë shumë të vullnetshëm. Dhe momentet që na kena dy herë javë të provën këtë shkollë, këto vinë ka i gjysohet për para, sepse me ziqë presim për me arë dita a martë dhe dita a prame. Prej gati dy dekadash, banda muzikore e frymzuar nga norvegjezi Falk Beg shfaqet në koncertet të ndryshme, madje ka marrë pjesë edhe në festivale ndërkombëtare, si ai në Norvegjisë. Një motivim plus për këta instrumentistë të pazakontë. Jam Ardit Pancako, marrë pjesën bandë muzikore tash gati 18 vite. Mu më përqen me marrë pjesën e për koncertet, i bi instrumentit baritan. Jam shumë e knaqën që marrë pjesë të banda muzikore. Jam edhe plus edhe i punë sumë, një fabrik puzve. Unë jam Esada Belinove, kam 20 vite gati të banda muzikore dhe Dor Albania. Vegla që u luaj që u të bas baritan. Në fillim, më thonë drejtën, unë e kam pasë shumë vështirë, fillimet e mia, sepse unë kam kënë shumë keqë në gjenjen të me fizike, po që se kam hi të bonda, sigur të bonda, jam forcu, bonda më kalo një eksperiencë shumë të male, edhe më kam motivu shumë. Muzika ka bërë mrekullin, duke sjell një motiv tjetër në jetën e këtyre të rinjve të veçantë dhe duke shkruar një faqe të re në të.
them që ka ndryshu shumë, i ka ba njëherë të dukshëm në aspektin social. Muzika është gjuhë universale, në qo se, për shemu, disa prej tyne nuk arrin dot me fol, sepse kanë vështërsi të artikulimit, në përmjet gjuhës ne mund t'i kuptojmë njësit e tyne, emocionet, për shemu, në i vemre nga njerë kër janë të mërzitun, luin keq, ose kër janë t'lum të luin shumë mirë. Gjatë që nështë ta verbalisht e kanë vështirë me perifrazu, kështu që them që i limon të kjo pjesë, plus që i ka bat dukshëm dhe të kanëshëm për publiku. Gjithë që ka ndryshu, kur them gjithë që, gjithë që. Edhe një jetën e tyne familjare ka ndryshu shumë. Ato sot e shojnë vedin si pjesë të shushërisë, shojnë si të barabart me gjithë tjertë, biles në disa drejtime nështë shumë matë aftë dhe se ne, që nuk dina me lujtë pjesë që ato i losin ka gjbukur edhe me mjeshtëri. Historia vazhdon. Ata janë të rinj që të besojnë edhe pasionet të fshekura. Unë kam pasion për gazetari. Unë kam bërë një emision për Gatim, më pëlqen shumë gazetaria. Nuk jam gazetare me përvojë, po jam gazetare fillestare, po shpresoj që kalimin e kohës mund bëhem gazetare si. Nëse do ishte mundësia me bërë një emision, do kisha bërë një emision për tema sociale. You're right!